kush është e vërteta, kush është shpifja, kush është shpifsi, kush është krimineli. Ju e dini më mirë se unë. Deri më tani ne nuk dim asgjë. Lutem, më falni. Tani më fal. Lutem, ajo që dua të them është në fakt një hile e fundit. Pak a shumë ne po ndodhem në të njëjtën kohë me të njëjtat kërkesa si 2 vite më parë. Se këtu është, këtu fillon historia nga e para. Nuk ka as fund, këtu nuk ka as kokë. Dhe sigurisht unë nuk hy në i njëjti muhabet. Ju e dini më mirë se unë, por unë patjetër. Po ju them dhe po e ritheksoj. Mua më duket banaliteta që ma